Kulon 17 raste të reja me koronavirus gjatë 24 orëve të fundit të rritet sërish numri pacientëve që lënë spitalin. Kryeministri paralajmëron ndryshime në kodin penal dhe atë rrugor, burg për të pabindurit, lehtësime për gjithë ata që zbatojnë rregullat. Përfaqësuesi i organizatës botërore të shëndetësisë në Tiranë thotë se testimet janë në varësi të kapaciteteve Shqipërisë apo i ndjek këshillat e organizatës. Toma amerikane e tregtisë kërkon qeverisë të marrë masa për krizën ekonomike, 4 propozime se si mund të shpëtohen kompanitë mëdha. Pra sa po ka shkuar 19, përshëndetje, ky është edicioni qendrori lajmeve në televizionin kombëtar Vision Plus. Shkojmë tani me radh. Ndërsa testet u dyfishuan, ato zbuluan vetëm 17 raste të reja me virusin korona në 24 orët e fundit në Shqipëri. Autoritetet thanë se kjo shifër tregon sërish tendencën në rënje të përhapjes së sëmundjes në Shqipëri. Ndërkohë, një tjetër lajm i mirë është se janë shëruar gjithsej 154 persona që kur ka shpërthyer pandemia. Thuaj si 3 fishe rasteve janë identifikuar me koronavirus në krahasim me një ditë më parë që ishin vetëm 6. Nga 236 testet e kryera, një numër relativisht i lartë, 17 prej tyre rezultuan të infektuar. Zgjerohet në Tiranë me 9 raste, Elbasan 1 rast, Fier 6 raste dhe Shkodër 1 rast. Në terapi intensive në të dyja spitalet COVID janë 10 pacientë. Në shërbimin infektiv aktualisht gjenden 52 të shtruar, 5 prej të cilve janë në terapi intensive. Në spitalin COVID-2 Shefqet Ndroqi janë 6 pacientë të shtruar gjithsej. Nga këta, 5 në terapi intensive, 1 në pavion, ndërsa 4 pacientë janë të intubuar. Të shëruarit arrinë shifrën 154, ndërto në orët e fundit janë 1 mjek dhe 4 infermier. Lajmi mirë është se 23 pacientë të tjerë janë shtuar listës të shëruarve. Mbartësit e rinë të virusit janë zbuluar në vartart ekzistuese të infekcionit. Janë të gjitha raste brenda familjeve, ku me herët një nga antarët është gjetur pozitiv ndaj koronavirusit. Si që tregojnë dhe shifrat e ditëve të fundit, ku ka raste brenda të njëjtës familje, është e rëndësishme që masat e kontrollit infekcionit të respektohen maksimalisht edhe brenda rrethëve familjare, duke shmangur vizitat tek të afërmit për çdo lloj arsye për të parandaluar transmetimin e COVID-19. Kryeministri Rama njoftoi sot se qeveria do t'i drejtohet parlamentit për ndryshime në kodin penal dhe atë rrugor. Sipas shefit të qeverisë, ndëshkimi me burg për ata që shkelin rregullat në kushtet e emergjencës është një domosdoshmëri për të zbatuar lehtësitë për të tjerët. Përballë rrezikut të përhapjes së virusit, por edhe presionit të vazhdueshëm kryesisht nga biznesi për rikthim të normalitetit, kryeministri ka njoftuar se do të bëjë ndryshimet e nevojshme lehtësuese dhe penalizuese brenda datës 15 prill. Pa dhënë detaje për masat, shefi i qeverisë njoftoi se do të ndryshojë kodin penal dhe atë rrugor me qëllim dëshkimin e të pabindurve që do të shkelin rregullat brenda periudhës së fatkeqësisë natyrore. Masat e reja shtrënguese për cilat po përgatitemi t'i drejtohemi parlamentit për ndryshime në kodin penal dhe rrugor të Republikës së Shqipërisë në kushtet e gjendjes së fatkeqësisë natyrore dhe specifikisht epidemisë, nga njëra anë do të mbrojnë popullin nga të pabindurit deri në fund të kësaj lufte, e nga ana tjetër do të garantojnë lehtësime dhe nevojshme në vazhdim, duke siguruar shëndetin e çdo qytetari. Masat që pritet të propozohen janë të ashpra, duke nisur nga heqja e patentës për disa vite deri tek dënimi me burg. Sipas Ramës, këto masa janë të nevojshme për të ndëshkuar të pabindurit, por edhe për të siguruar rikthimin e rimëkëmbjes ekonomike. Heqja e lejes së drejtimit të automjetit për disa vjet, e po ashtu heqja e lirisë për disa apo shumë vite sipas shkallës së shkeljes, do të kthehen në norma bindëse për të siguruar fitoren e luftës, pa rrezikuar arritjet e derisotme dhe rrugën e rimëkëmbjes ekonomike, pa cënuar shëndetin e askujt. Brenda 15 prillit do të kemi paketën e zgjeruar financiare dhe gatishmërinë për miratimin e masave lehtësuese në qeveri, si dhe të masave të reja penale në kuvendin e Shqipërisë. Më herët gjatë ditës kryeministri publikoi shifra ku evidentohet se në 10 ditët e fundit ka një rënje graduale të shtrimeve në spital nga të prekurit me COVID-19. Aktualisht janë të hospitalizuar 63 pacientë, ndërsa numri më i madh ka qenë gjatë fundit të muajit mars. Këto të dhëna sipas Ramës janë rezultati masave të shpejta e të forta të rezistencës së qytetarëve.
Numri 1 i opozitës, Lulzim Basha, u ka bërë thirrje qytetarëve që të respektojnë rregullat dhe masat e distancimit. Në një postim në rrjetet sociale, Basha ka theksuar se çdo ditë sakrificë për të ruajtur jetën dhe shëndetin është një betejë fituar. Si shumë prej jush sot dola për disa blerje dhe pash me kënaqësi respektimin e rregullave të distancimit social, dua t'ju përsëris edhe një herë thirrjen time të respektoni të gjitha udhëzimet mbi distancimin, sidomos kur jeni jashtë për nevojat e ditës, shkruan udhëheqësi opozitës Lulzim Basha. Sot mbushet një muaj që nga zbulimi i rastit të parë me virusin korona në Shqipëri. Ishin babe birë që ishin kthyer nga Firenze, nga Italia, ata që u identifikuan si pacientët e parë me sëmundjen COVID-19, pikërisht në mbrëmjen e 8 marsit. Është fakt se në këto 4 javë që kanë kaluar, shifrat e infektimit dhe të njerëzve që kanë humbur jetën mbeten jo alarmante. Përkundrazi, Shqipëria edhe sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë mbetet ndër vendet që po arrijnë ta mbajnë nën kontroll situatën. Ne do të lidhemi tani në Skype me ish-ministrin e Shëndetësisë, zotin Ilir Beqaj. Përshëndetje, dëgjojmë? Mirëmbrëma, përshëndetje. Atëherë, qeveria beson se po e mban nën kontroll, zoti Beqa, prapjen e virusit. Mbi çfarë argumentesh bazohet një gjykim i tillë sipas jush? Po, për masat që ka në Shqipëri për hapja e epidemisë. Nuk kemi shpërthime të epidemisë, kemi vatra që janë kryesisht familjare. Nga ana tjetër kemi prej datës 25, siç edhe ju e preket në kronik, një numër relativisht konstant të atyre që duan trajtim spitalor, midis 70 dhe 80 vetash. Edhe numri i fataliteteve është relativisht në një trend konstant prej atyre ditëve, dhe po ta shikosh me kujdes, nëse themi që nga periudha e inkubimit, shfaqja simptomave deri në nevojën për trajtim shkojnë 10 ditë, data 25 përkon me datën 15 kur filluan masat shtrënguese. Nga ana tjetër, të paktën nuk ka asnjë informacion që nuk i është dhënë dikujt që ka patur nevojë kujdes spitalor, i është mohuar sepse ka qenë spitali mbi kërkuar. Nuk është penguar dikush të shkojë terapi intensive se s'ka patur vendën terapi intensive, apo nuk është ofruar dikujt transporti me autoambulancë kur ka patur nevojë të vijë në spital nga Tirana apo nga qytetet e tjera. Në këtë mënyrë përmbledhëse, unë besoj se deri tani kemi një administrim të mirë të epidemisë në Shqipëri. Zoti Beqa, opozita dhe kritikët e qeverisë përsërisin se qeveria e fsheh gjendjen e vërtet të epidemisë në Shqipëri duke mos kryer testime në masë. Keni ju një opinion për këtë? Po, është ka shumë diskutime lidhur me testimet, po të paktën një gjë është e vërtetë, nuk fshehin dot ato që fatkeqësisht kalojnë fatalitete. Nuk fshehim dot ato që janë terapi intensive, nuk fshehim dot ato që janë të smurë dhe trajtohen në spital apo trajtohen në shtëpi. Kështu që qeveria nuk ka një qëllim ta fshehë për sa kohë për masat është gjithë të administrojë. E dyta, testime në masë, po si, çfarë, sepse testime në tilla raste bëhen pas gjurmimeve epidemiologjike dhe për sa kohë aty kemi pas, i kemi pas në vatra familjare, kjo ka bërë që të mos jetë nevoja të shtrihemi shumë në territor. Edhe në pyetjet e fundit, çka kemi parë? Raporti raste pozitive me testime ka qenë 9-11, që do të thotë është mbuluar relativisht jo keq ato që janë gjurmuar dhe rezultati ka dhënë ato që janë bërë publike tashmë. Në një vështrim krahasues me vende të tjera që vende që e vuajnë në mënyrë shumë serioze pandeminë, zoti Beqa, çfarë mund të veçohet në rastin e Shqipërisë? Shti, unë, në fakt, kam evidentuar dy momente që i quaj shumë të rëndësishme në çfarë ka ndodhur tek ne në periudhën rreth një muaj. E para, për fat mirë, ne deri më sot nuk kemi asnjë fatalitet brenda trupës së punonjësve të shëndetësisë. Në radhë parë për jetën e tyre, por janë ndoshta gjëja më e çmuar në këtë periudhë, gjë që nuk ka çmim për ta gjetur diku tjetër, dhe që nuk kemi asnjë fatalitet. Në Itali, në fshinje, janë mbi 100. Edhe në vendet tjera, po kështu në Angli, a kështë arritur 8 numri i mjekve që nuk jetojnë më. Po dhe një gjithë tjetër, jashtë zakonisht e rëndësishme, dhe për mua, kjo është një nga deri tashti, qëllësi më kryesor në suksesin administrimit, që se më ta quajmë sukses, është fakti që në Shqipëri deri më sot nuk ka asnjë infeksion
COVID-19 nozokomial. Që do të ta ketë marrë dikush në spital. Pra, edhe ata që janë në Itali është bërë nami, me ata që kanë shkuar në spital për trajtuar për tjetër çështje dhe kanë marrë dhe COVID-19. Nuk ka ndodhur deri më sot nga asnjë nga 400 rastet që dikush ta ketë marrë në spital. Dhe pyetja e fundit, zoti Beqa, nga vëzhgimet tuaja, ju keni bërë disa vëzhgime këtë ditë dhe që janë botuar në media. Keni nënvizuar se përpara se të nisë rënja e epidemisë, pritet që të ketë disa shifra, disa ditë në një periudhë të rrafsht, përpara se të nisë ajo që të gjithë presin që të jetë rënja e përhapjes së virusit. A mund të thuhet se Shqipëria ka hyrë në këtë fazë, në këtë rrafsh, apo plato si shihet në gjuhën e statisticienëve apo ekspertëve? Të dhënat e 10 ditëve të fundit këto na tregojnë që megjithëse kemi patur luhatje me dy goditje në rastet e reja, përgjithsisht jemi në të njëjtat nivele, gjë që pasqyrohet edhe më mirë në atë grafik që ilustruat në fillim të emisionit me platon tashmë dhe të atyre që duan trajtim spitalor. Faleminderit zoti Beqa për këtë lidhje të drejtë për drejtë në emisionin tonë të lajmeve. Vazhdojmë më tej, ndërsa opozita ka mungul në testimin masiv, organizata botërore e shëndetësisë thotë se ky proces është në varësi të kapaciteteve të çdo vendi. Sipas profesorit të organizatës në Tiranë Raul Gonzales, pandemia e koronavirusit në Shqipëri është në pikun e saj. Partia Demokratike dhe Qeveria pritetësh janë përfshirë në një debat për numrin e testeve që Instituti i Shëndetit Publik duhet të kryejë për identifikimin e të prekurve nga virusi. Opozita ka mungul në zhvillimin e sa më shumë testeve si rruga e vetme për të mbajtur në kontrol situatën. Ndërsa qeveria është përgjigjur se nuk e përcakton ajo sa analiza kryen, por komiteti ekspertëve. Në përgjigje të këtij debati në distancë mes PD-s dhe qeverisë, Raul Gonzales, që përfaqëson në organizatën botërore të shëndetësisë në vendin tonë, thotë se ajo që duhet të ngulisim në mendjet tona është se mundësitë për të kryer teste nuk janë në pafundësi, si në Shqipëri edhe në vende të tjera. Shumë vende kanë ndjekur rregulla të ndryshme për testimin. Duhet të kuptojmë që kapacitetet e testeve, pra tamponëve, nuk janë në pafundësi. Duhet i përdorim ato në mënyrë strategjike dhe jam i vetëdijshëm që edhe autoritetet shëndetësore në Shqipëri këtë po bëjnë. Tre kategori që Raul Gonzales i quan domosdoshmëri për t'u nënshtruar testimit janë: Duhet të sigurojmë që çdo person i cili ka simptomat e koronavirusit, të sëmundjes që ai shkakton, apo ata persona që kanë qenë në kontakt me të infektuar, duhet t'i nënshtrohen testimit. Ecurinë e pandemisë deri më tani drejtori i zyrës së OBSH-s në Tiranë e vlerëson normale, por ende në pikun e saj. E ndërsa pandemia ndodhet ende në fazën e pikut, biznesi amerikan i bën thirrje qeverisë për masat të menjëhershme. Në një letër drejtuar kryeministrit, dhoma amerikane bën 4 propozime që synojnë sipas saj të shpëtojë nga kriza dhjetra kompani të mëdha në Shqipëri. Dhoma amerikane e tregtisë nëpërmjet një letre drejtuar kryeministrit Edi Rama ka shprehur shqetësimin mbi efektet negative që po japin masat kufizuese për shkak të koronavirusit. Nisur nga vështirësitë ku ndodhet biznesi dhe impaktin që ka në ekonomi pandemia, dhoma amerikane i propozojnë qeverisë shqiptare të ndërmarrë një sër hapash me qëllim mbështetjen e të gjithë punëdhënësve në Shqipëri në këtë periudhë të vështirë. Këshilla e parë është për sigurimin e kredive favorizuese për të gjitha bizneset, pavarësisht madhësisë nga fondi emergjencës. Kredit që do të garantohen nga ky fond duhet të akordohen me norma minimale ose zero, duke marrë parasysh që fondi garancisë ndihmon institucionet financiare që të ulin ndjeshëm rrezikun e tyre. Qeveria duhet të pezullojë këto borxhe derisa këto kompani të rifillojnë aktivitetin normal të biznesit. Për kompanit që kanë të vëshë të pakredituar, rimbursimi duhet jeti shpejt dhe të shmang procedurat e gjata dhe të ndërlikuara. Gjithashtu kërkohet të aplikohet pagesa e papunësis. Siguroni përfitimet të pagesës e papunësis për të gjithë punojnësit e kualifikuar, pavarësisht nga madhësia e kompanis që po i pushon ata. Paga e papunësis ka për qëllim të ndihmoj individit, jo kompanit. Si e tillë, përfitimet individuale nuk duhet të lidhen me madhësinë e punëdhënësit. Me qenë se ky është një vit i pazakont, kërkohet edhe shtyrja e taksave. Ne ju rekomandojmë të pezulloni të gjitha kërkesat e parapagimit të taksave dhe të miratoni një legjislacion që do t'i lejojë kompanitë të bëjnë pagesa të vonuara me këste. Për më tepër, ne rekomandojmë që taksat lokale, sigurimet shoqërore dhe tatimi mbi të ardhurat personale të pezullohen të paktën për një periudhë 2 mujore.
Gjithashtu, sugjerohet të lejohen organe gjyqësore të vijojnë punën online, si dhe të përmirësohet funksionimi i platformës e-Albania, lidhur me pagesën e papunësisë. Një hap tjetër i rëndësishëm do të ishte eliminimi i TVSH-s për furnizimet thelbësore, mjekësore dhe ushqimet. Qëndrojmë te ekonomia, për opozitën, plani i qeverisë për rimëkëmbjen e biznesit të prekur nga kriza e virusit korona është një mashtrim. Sipas Dorian Telitit i Partisë Demokratike, me kushtet e vendosur në garancinë sovrane, bizneset e kanë të pamundur marrjen e kredive. Vendimi i fundit përcakton kushtet për përfituar nga kredia me garancinë e qeverisë e bëjnë ose shumë të vështirë ose pothuajse të pamundur marrjen e kësaj kredie nga bizneset shqiptare në mënyrë që ato të paguajnë punojësit. Nëse kushtet e kredisë me garancinë sovrane të qeverisë janë identike me kushtet e çdo kredie tregtare, atëherë natyrshëm lind pyetja: çfarë ndihme po jep qeveria biznesit? Vendimi i qeverisë ka vendosur më shumë kufizime sa lehtësi të kërkosh që biznesi të ketë të njëjtën aftësi ripaguese si përpara pandemisë për kreditë marra, si kusht kjo për të përfituar kreditin e re, praktikisht ke pamundësuar marrjen e saj nga pjesa dërmuese e bizneseve shqiptare. Edhe pse një numër emigrantësh të bllokuar në Kapshticë u lejuan që të kalojnë kufirin me kushtin e izolimit në një hotel, të tjerë individ kanë mbetur në zonën neutrale. Shumë prej tyre kanë letra pra dokumenta greke dhe janë këshilluar që të kthehen mbrapa. 23 emigrantë shqiptar vijojnë të jenë të bllokuar në zonën neutrale mes Greqisë dhe Shqipërisë në Kapshticë. 15 prej tyre kanë mbetur të bllokuar prej të premtes, ndërsa 8 të tjerët kishin kaluar kufirin grek gjatë kësaj të mërkurë. Burimet bëmë dije se 18 prej emigrantëve të bllokuar janë të pajisur me dokumente greke, dhe për këtë arsye policia kufitare u ka dhënë dy mundësi: ose të kthehen në banesat e tyre në Greqi, ose të pajisen me leje të posaçme në konsullat për të kaluar kufirin. Ndërkohë, për 5 emigrantët e tjerë që nuk janë rezident, do të lejohet të kalojnë kufirin në përputhje me masat e vendosura nga qeveria. Ata do të dërgohen në hotelin në periferi të qytetit të Korçës, ku janë akomoduar edhe 37 emigrantë të tjerë dhe do të qëndrojnë në karantinim me shpenzimet e tyre për 14 ditë. Prej 31 marsit, kur autoritetet vendosën të mbyllin kufit, mbi 100 emigrant kanë mbetur të bllokuar për ditë të tëra në dy pikat kufitare, atë të Kapshticës dhe Kakavijës. Rasti më i fundit ka qenë ai 37 emigrantëve në pikën doganore të Kapshticës, të cilët pas vetëm 5 ditësh u lejuan që të kalonin në territorin shqiptar, pavarësisht problemeve shëndetësore që shfaqen. Emigrantët u transportuan me autobus mbrëmjen e të martës, ndërsa po mbahen në mbikëqyrjen e uniformave blu. Ata do të largohen drejt banesave të tyre pas vetëm 14 ditësh. Rreth 150 familje të komunitetit rom dhe egjiptian në Elbasan protestuan sot pasi nuk kanë marrë ndihmë ushqimore nga bashkia. Ata kanë akuzuar autoritetet vendore se i kanë lënë në arrest në këto ditë të vështira, duke i diskriminuar. Banorët janë shprehur se të vetmet të ardhura që kanë pasur kanë qenë ato nga shitja e rrobave të përdorura dhe tani nuk kanë mundësi për të përballuar jetesën për shkak të izolimit. Kjo është protesta e katërt e pjesëtarëve të komunitetit të rom në bashkinë Elbasanit që nga fillimi i masave të kufizimit televizjes. Kryeministri Rama ka qenë sot në teren për të parë nga afër fillimin e punimeve për ndërtimin e banesave individuale në Thuman. Angazhimi është që deri në fund të këtij viti të jetë mbyllur ndërtimi i tyre në mënyrë që banorët, kryesisht ata që jetojnë në çadra, të kthehen në banesa. Paralelisht me ndërtimin e shtëpive individuale, po punohet edhe për zhvillimin e infrastrukturës përreth tyre. Për shkak të situatës virusit që solli edhe pezullimin e përkohshëm në kantieret e ndërtimit, kreu i qeverisë i kërkoi kompanive ndërtuese të punojnë me 3 turne për të ngritur sa më shpejt banesat individuale. Flakët e zjarrit kanë shkrumbuar një sipërfaqe të madhe me pish në pyllin e sodës në Vlorë. Zjarri dyshohet se doli jashtë kontrollit pasi disa persona dogjën mbeturinat. Një zjarr i madh ka përfshirë pyllin e sodës në Vlorë mes ditën e kësaj të mërkurë. Nga përhapja flakëve me shpejtësi mësohet se është djegur një sipërfaqe e konsiderueshme me pisha.
Për parimi zjarit në masivin pyjor, në qytetin bregdetar është favorizuar dhe nga era e fort. Në vëndgjare kanë bëritur 4 automjete zjarë fikse të cilat janë përpjekur të neutralizojnë flakët për të mos lejuar sqerimin e djegjes së sipërfaqes. Pas disa orë përpjekje nga ana e tyre është bërë mundur shuarja e flakëve. Shkak i zjarrit dyshohet këtë qenë sjellja e papërgjeshme disa personave që kanë ndjekur mbeturinat pranë zonës së Zvërnecit. Në Itali vijnë përsëri sinjale pozitive pasi numri i viktimave shënon ulje. Ndërkohë rëndohet situata në Spanjë, ku autoritetet raportojnë për 757 persona që kanë humbur jetën në 24 orët e fundit. 16 orë bisedime, megjithatë ministrat e financave të Bashkimit Evropian nuk arritën dot që të pajtohen për një plan ekonomik të ndihmës për vendet e goditura nga pandemia e virusit korona. Sipas presidentit të Eurogrupit Mario Centano, synohet që vendet të finalizojnë një marrëveshje për masa fiskale që do të luftonin ndikimin e pandemisë në ekonomi. Bëhet fjalë për një shumë prej 500 miliard euro. Mosmarrëveshja kryesore është nëse kjo shumë duhet emëruar si borxhi për bashkët apo si corona bono. Disa vende me borxhe të larta, sidomos Italia dhe Spanja, kërkojnë solidaritet nga Europa dhe ndarje të barrës përmes borxhit të përbashkët, por vendet e pasura si Gjermania, Holanda, Austria dhe Finlanda refuzojnë. Ndërkohë presidenti i Këshillit Evropian të kërkimeve, Mario Ferrari, ka kritikuar Bashkimin Evropian për refuzimin e propozimit të tij për të krijuar një program shkencor për luftimin e sëmundjes COVID-19. Sa i përket Shqipërisë, zyra e delegacionit evropian njofton se janë kontraktuar 4 milionë euro për furnizimin me pajisje mjekësore, duke siguruar artikujt e nevojshëm. Gjithashtu Bashkimi Evropian do të sigurojë edhe 46.5 milionë euro për të mbështetur rimëkëmbjen sociale dhe ekonomike në Shqipëri. Edhe 1800 njerëz të tjerë humbën jetën në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndërkohë që presidenti Trump lajmëroi rëndimin e situatës, ai kërcënoi edhe Organizatën Botërore të Shëndetësisë me shkurtim fondesh, pasi sipas tij ajo gaboi me këshillat dhe gënjeu për gjendjen në Kinë. Gjendja shëndetësore e kryeministrit britanik Boris Johnson është e stabilizuar, por ai duhet të vijojë të qëndrojë në spital. Por pasoi detyrën e shefit të qeverisë për të paktën një muaj do ta kryejë ministri i jashtëm. Ky është edicioni i qendrorit të lajmeve në televizionin kombëtar Vision Plus për sot, e mërkurë 8 prill. Mos u largoni, pas pak vjen Goni me Jeffrin me Fake Off. Kaloni mbrëmjet këndshme.